Zyrtarët e lartë Amerikane konsiderojnë luftën e Rusis në Ukrajin një rezik komtar përveç vetë të e bashkuara. Me gjitha të atë se kjo rezik mbetet pas kines, kur bëhet fjalë për kërcenimet afat ndaj nda i sigurisa Amerikës. Parale mërimi vjen nga Eli Ratner, ndimo sekretari Departamentit të mbrojtjes për qështet e sigurisa Indopajsorit, si pjese dëshmisë të ti në një seans që mbahaj të mërkurë në Komisionin e Shobimve të Armatosura të domo së përfajsueze për për sigurin tonë komptare, do të, të thotë zotirat në liqëvënësve si pas një kopje të komenteve të siguruara nga zërja Amerikës. Republika Populore e Kinës mbetet i vetëmi vend me vullnetin dhe aftësi gjithë më të mëdha për të mbizot në rajonin e Indo Pajsorit duke zhvendosur shtetet e bashkuara pra le mëron së dyrtari. Në raportin vjetor të Pentagonit për fuqin u shtarakit të Kinës, thuet se arsenali bërtha mori saj është rritur më shpiti sa pritej, ndërsa Pekini po ndërton infrastrukturën e nevojshme për një zërim të moteshëm të forcave të, të ti bërtha Kina i është përgjigjur akuzave të tila duke akuzua shëbat se po egzageron kërtsënimin. Zyrtarët e zbulimit Amerikan vlerësuan kohë të fundit se kërcenimet nga Rusia dhe Kina janë të lidura dhe se lufta e Rusis ka shërbyar për të inkurajuar udheqen e Kinës.